Vllaznia 12 dhe Gramshi 0, ky është rezultati I regjistruar në ndeshjen e javës së 12 të Superiores në futboll femra, ndryshe nga ndeshjet e mëparshme kur golat e Vllaznisë dominoheshin nga sulmuesja Megidoçi, pas largimit të saj në Turqi ato kanë nisur të shpërndahen në disa futbolliste. Pas ndeshjes trajneri Nikolin Leka dhe futbollistja nga Kosova Arbiona Bajraktari, e cila luan në formacion pas rreth 2 vitesh ndërprerje, për arsye dëmtimi shprehen të kënaqur për paraqitjen e skuadrës në këtë ndeshje. Megjitha ne na shërbej sepse lutin sot dy lojtarë që janë nga dëmtime, siç është Arbiona Bajraktari që ka gati 3 vjet pa lut, edhe Arbenita Curre që ka disa kohë, vinë mas dëmtimeve dhe sot bane paraqitje të mira dhe ne na kënaqen me performancën e tyre. Ne do të vazhdojmë të rimkerën e renditjes që të shkojmë final four në vendin e parë. Është një periudhë gjatë që nuk kam qenë si titullore te Vllaznia për shkak dëmtimeve të njëpasnjëshme që kam pas. Them që kam qenë limitet e mia për me lan, po kam pas për fat mirë kam pas njerëz që më kanë mbështetur shumë. Tu fillu prej trenerit kombëtarës Amir Grima, I cili ka pas një mbështetje të jashtëzakonshme për mua. Stafi I Vllaznisë gjithashtu kanë pas respekt dhe më kanë mbështet jashtëzakonisht shumë që unë mos me lanë edhe fal besimit ty në ndaj me e unë sot jam këtu ku jam. Krahas gëzimit të fitores ndaj Gramshit, Vllaznia I gëzohet edhe shkëputjes në krye të klasifikimit me 33 pikë, 3 më shumë nga Tirana, e cila këtë javë humbi me Apolonin 0-3.